Përshëndetje të dashur miq. Jemi rikthyer në debatin e radhës. Sot kemi përballë nesh shkollën Dhaskal Todri Elbasan dhe New York Tiranë. Jemi në fazën e 1/16 ose në fazën eliminatore të finales së Redebate 5.0. Redebate 5.0 për ata që në ndjekin vetëm tani, është një projekt që vë së bashku rreth 50 shkolla në rang republike dhe krijon një kampionat debatesh, një kampionat ku të gjithë të rinjtë përballen me njëri tjetrin përmes argumenteve dhe përmes strategjive dhe përgatitjes së tyre. Unë dëshiroj të falenderoj të dy shkollat për pjesëmarrjen e tyre në Redebate deri tani, kanë kaluar fazën e parë dhe gjenden në fazën finale. Sot, ndryshe nga hera e shkuar, nuk kemi të bëjmë më me marrjen e pikëve dhe pasaj do presim. Sot, ashtu sikurse e thotë edhe formati, dhe si që dini, kemi eliminim direkt, pra edhe kualifikim direkt. Janë të forta si fjalë, por një kampionat funksionon në këtë mënyrë dhe skema është e tillë. Pa diskutim që ne nuk kemi fitues dhe humbës, sepse jemi të gjithë fitues, jeni ju si pjesëmarrës, po jemi edhe ne, sepse ne mësojmë shumë nga ju, nga freskia dhe nga originaliteti që sillni ju me mendimet dhe argumentet tuaja. Unë jam Ergjus Gjeska, sot jam moderator, por jam gjithashtu edhe drejtori i projektit. Dëshiroj t'ju them, dhe ose rithem, se ky projekt zbatohet nga organizata Libunetik me mbështetjen e Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë në partneritet me Ministrinë e Arsimit, të Sportit dhe Rinisë dhe Kongresit Rinor Kombëtar, që është një umbrell organizata shërinore në rang kombëtar. Duke ju falenderuar sërish të gjithëve ju dhe në veçantë mësueset apo mësuesit tuaj, dëshiroj shkurtimisht t'i lë fjalën një prezantim shumë të shkurtër juris së sotme. Faleminderit. Po të marrë në Ergjus. Okay. Përshëndetje, të gjithë kuadrave, unë jam Blerta Tuci, sot kam nderin dhe kënaqësinë të gjykoj dy grupe shumë të mira do thoja. Unë punoj në si project manager në Europartner, organizatën Europartners, dhe kam një eksperiencë relativisht të gjatë me të rinjtë dhe në punën me të rinjtë. Ju uroj sukses e sot dhe fitos më mirë. Faleminderit, Greta. Përshëndetje. Unë jam Ira, disa nga ju besoj që më mbajnë mend. Disa të tjerë do më njohin, edhe unë jam shumë happy që jam gjykatës sot. Jam mezi po pres në fakt të dëgjoj debatin, pasi është e para është një projekt shumë i bukur, kam qenë pjesë vjet edhe në trajnimet para se të fillonin debatet. Me pandeminë në përkëmb, e thëm kështu, Zoom-i na ka bërë të mundur që të rivazhdojmë, kështu që mezi po pres t'ju dëgjoj sot të dyja shkollave. Dhe siç tha dhe Blerta, fitoft më i miri, por nuk ka humbës gjithsesi. Ju jeni të gjithë shumë të mirë dhe keni ardhur deri në këtë fazë, kështu që kushdo që eliminohet sot, të mos e humbasi atë grintën për të vazhduar dhe për të përmirësuar çdo ditë më shumë. Suksese të gjithë. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Blerjana Bino, nga Qendra Shkencë Inovacion për Zhvillim, njëkohësisht dhe menaxher projektit për debatin universitar për integrimin, një format i ngjashëm po në nivel universitar, po i mbështetur nga OSPA. Kënaqësi që jam sot këtu dhe ju uroj të dyja skuadrave shumë suksese dhe falenderoj sërish Libunetikun për mundësinë që të jem pjesë e të rinjve të angazhuar dhe të mençur si puna juaj. Suksese. Faleminderit, Blerjana. Mirë, besoj se jemi të qartë në të gjitha aspekte teknike, por edhe përsa i përket formatit të debateve. Në qoftë se kam mund të drejtë dhe ju nuk keni komente, ose nuk doni të merrni fjalën, më thonë të më bëni me shenjë, gjithë, jemi ok, dhe që mund të vazhdojmë. Ha? Dikush dëshiron të thotë diçka, ka ndonjë pyetje? Jo, në rregull, dakor. Mirë atëherë. Pa u mbur kohë, unë do filloja me përzgjedhjen e temës së debatit të parë. Të lutem Justin. Faleminderit Ergjus, ju jemi pa u mbur kohë. Ju kujtoj që tema do të jetë gjithashtu e gjendur edhe në chat sapo të mbarojmë. Tema e debatit të parë është
eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Pro dhe kundër zgjedhi i pari në këtë debat të parë Daskal Todri dhe në debatin e dytë pro dhe kundër zgjedhi i pari New York. Daskal Todri është pro dhe New York është kundër. Edhe dhe me dhe njerë temë në rrëtën. Eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. A është e qartë tema? Ok, Daskal Todri është pro kësaj teme dhe New York është kundër kësaj teme. Me qënë se nuk keni asnjë lloj komenti apo paqartësie, fillon tani koha juaj përgatitore prej 5 minutash.
koha përgatitore ka përfunduar. Rikthehemi në video, të gjithë së bashku. Dëshiroj t'ju them edhe diçka, jo sepse nuk e dini, por unë dëshiroj t'a theksoj gjithsesi. Ju lutem, argëtoni sa më shumë, stresoni sa më pak, kjo gjë vlen për ju, është për ju, organizohet për ju të gjithë. Ndaj, është e rëndësishme të mos e përjetoni si diçka që mund t'jetë sukses apo dështim. Nuk është ashtu. Ju jeni në këtë fazë sepse jeni skuadra shumë të mira dhe duhet të argëtoheni dhe të qeshni sa më shumë që t'jetë e mundur përmes argumentave që do sillni këtu dhe përmes lojës në grup. Faleminderit. Mirë atë. Në qoftë se jemi gati, ashtu sikur se e dini, debatin e fillon gjithmonë skuadra që është pro temës. Në këtë rast është skuadra Dhaskal Todri. Le të filloj debati, dhe debati fillon tani. Është një tendim delikate, prandaj mendoj se të gjithë duhet të tregojmë realisht, të lëmë jashtë çdo argument subjektiv. Nuk ekziston një alternativë përshtatshme për të testuar një sistem të gjatë të tërën. Si një maturant i cili ka zgjedhur biologjinë, doja të trajtoj argumentin në mënyrë më specifike. Një sistem i gjallë, që një njerëzore dhe kafshë është jashtëzakonisht kompleks. Trudimi i strukturave të qelizave në një pjatë tjetër, ndosë në njërë është të bishëm, nuk ofron mundësim për të studiuar proceset të ndërlidhura që ndodhin në sistemin nervor qendror, sistemin endokrin, sistemin alimentar. Vlerësimi i një ilaçi perfekt transferor kërkon një sistem të qarkullimit të gjakut për të mbajtur ilaçin në organe të ndryshme. Në kushte si verboria dhe personi i lartë i gjakut mund të studiojnë kulturat e indeve. Edhe superkompjuterët më të fuqishëm nuk kanë në gjendje të simulojnë me saktësi punën e 100 miliard qelizave nervore të ndërlidhura të trurit të njerëzit. Do dëshiroja të vija peshën e fjalës time tek një fjali e fundit. Testet të tilla tek qenet njerëzore do të ishin fatale. Faleminderit. Përshëndetje, unë Amar Semulloj nga shkolla New York High School dhe ne grupi im është me padyshim kundër kësaj teme dhe duhet bëjmë që çdo kusht të reflektoj seriozisht për shkak se gjithë ato kafsh vriten, çdo vit më shumë se 100 milion kafsh duke përfshirë mijë berkocat, brejcit, zojsht, majmunët, lepujt, qenë dhe macet vriten. Vetëm në SBA, ndërsa në Europë, ka 50 milion deri në 100 milion kafsh të përdora për teste. Ka këto 45% përdoren për studime mjekësore, 30% për hulumtime psikologjike dhe 25% për kozmetik. Kafshët vriten ose mbajnë në robëri në momentet që ato përdoren për eksperimente, atëherë ato pas eksperimentit vriten dhe 95% e kafshëve të testuara nuk mbrohen me ligjin e mirëqenies së kafshëve. Doja ta përfundoja këtë fjali me shprehjen e filozofit anglez Jeremy Bentham. Nuk është çështja nëse ata mund të ndjejnë apo mund të arsyetojnë, por çështja është nëse vuajnë apo jo. Faleminderit. Atëherë përshëndetje, falenderoj për argumentin, pasi të gjithë ndjejmë bashkëmirësi për kafshët, kemi kafshë të djake dhe padyshim që i duam ato. Por nga ana tjetër, shumica e popullsisë në botë dhe i konsumon kafshët, nuk janë vegetarian apo vegan. Madje në 340 kula për konsum, vetëm një prej tyre përdoret për eksperimente. Dhe në momentin kur ajo përdoret për eksperiment, sjell benefit të gjerë në shoqërinë tonë. Dhe nga ana tjetër, në mënyrë që reduktojnë dhimbjen e kafshëve dhe dëmtimin e tyre, shkenca ka përparuar dhe kanë krijuar një metodë të re e cila quhet metoda e 3R-ve, në anglisht replace, reduce dhe refinement. Ata po përpiqen që të përdorin sa më pak kafshë në mënyrë që të gjenerojnë sa më shumë të dhëna duke krijuar databaza me kafshë të ngjashme në mënyrë që të përdorin sa më pak prej tyre. Dhe nga ana tjetër, kështu kanë zëvendësuar përdorimin e këtyre kafshëve me anë të databazave. Dhe gjithashtu, kafshët po drejtohen çdo herë më mirë në gjatë viteve të fundit falë teknologjisë së re, pasi ato po kujdesen që të ulin dhimbjen, të ulin pasojat që kafshët që lihen të kafshët për këtyre eksperimenteve nëpërmjet kujdesit dhe kurimit. Po, unë jam Noel Gjidini dhe vim nga Gjimnazi i New Yorkut. Doja të filloja duke thënë një shprehje që kafsha është kafshë dhe njeriu është njeri dhe ato nuk janë e njëjta gjë. Vetë si fillim dua të fokusohem se çfarë është termi të testosh mbi kafshët. Shkurt ajo është një proces ku i referohemi eksperimenteve ose procedurave të ndryshme që kafshët i nështrohet
Dhe këtu lind pyetja, a ja vlen të torturosh disa qenie të pambrojtura për të plotësuar disa llastime tona vetjake, si për shembull në kozmetik ose dhe kimikate shtëpiake, po dhe në plot produkte të tjera. Dhe kam dhe dy arsye se pse duhet ta mbroj këtë temë. Së pari, rezultatet që merren nga kafshët nuk janë të njëjtat në rezultatet që merren nga njeriu, pasi dhe dëmet mund të jenë shumë më të mëdha te njeriu sesa te kafsha. Dhe së dyti të kafshët zakonisht përdoren dhe substanca të paligjshme, të cilat nuk do ta shohin asnjëherë dritën e diellit me sy dhe që nuk do të gjejnë përdorim real në treg ose në ndonjë eksperiment. Kaq kisha, shumë faleminderit. Atëherë, të falenderoj për argumentin, por duhet t'ju kujtoja që eksperimentet me kafsh nuk bëhen së koti. Atëherë mjekësia ka provuar që midis njerëzve dhe kafshëve kemi këtë ngjashmëri. Atëherë më lejoni t'u përmend, sepse sipas disa studimeve shkencore, mint dhe njerëzit janë shumë të ngjashëm, pavarësisht se mund të gjaja ironike kur e themi, duhet të përmendim faktin që kemi plane trupore të ngjashme, kemi fiziologji bazike të ngjashme, kemi sisteme nervore të cilat reagojnë në mënyrë të njëjtë ndaj dëmtimeve apo infeksioneve të ndryshme që mund të marrë trupi, si miut, si njeriu, siç e thash më gjë ironike. Si të mos harrojmë faktin që kemi gjakt të ngrohtë. Mund të përmendim disa raste të shumë numër të suksesit, siç kemi për shembull me anë të eksperimenteve me kafsh, pavarësisht se kanë pasur benefite tek njerëzit, kanë pasur benefite edhe tek kafshët. Për shembull kemi shërimin e leucemisë, kemi viruset, kemi tërbimin, kemi leucemine macës, dhe më lejoni të përmend se si mund të jemi kundër eksperimenteve me kafsh kur kemi pasur dhe shumë raste suksesi. Pasi pavarësisht se kam haruar. Më falje, më dëgjoni? Po. Atë përshëndetje, unë jam Nadia Hukdhima dhe jam nga New York High School. Eksperimentet me kafshët kushtojnë dhe kanë një kosto shumë të lartë. Së pari, testimi i kafshëve në përgjithësi kushton një shumë të madhe parash, pasi kafshët duhet të ushqehen, të strehohen, të përkujdesen dhe për më tepër të trajtohen me ilaçe ose substanca eksperimentale. Së dyti, testimi i kafshëve mund të dohet më shumë se një herë, dhe ajo zgjat në kohë, duke përfshirë këtu muaj apo vite, që do të thotë se shpenzimet vazhdojnë të rriten. Së treti, kushtojnë shumë dhe specialistët që merren me eksperimente, të cilët paguhen si shkencëtar dhe punojnë në ekipe. Së katërti duhet të themi që dhe vetë qeveria ju kushtojnë më mira dollar apo dhe euro këtyre kompanive për të kryer këto eksperimente, që shpesh dalin dhe jo të suksesshme, për më tepër kur kemi dhe metoda alternative. Një shembull konkret mund të ishte dhe rindërtimet virtuale të strukturave molekulare, njerëzore të bëra për nëpërmjet modeleve kompjuterike, të cilat kanë aftësinë për të parashikuar nivelet e toksicitetit të substancave, kështu që nuk kanë nevojë për të helmuar kafshët për të bërë këto eksperimente. Një tjetër shembull mund të ishte dhe një test fototoksicitet që përdor mint, i cili kushton vetëm $1,300, që do të thotë që kushton $10,000 më pak se eksperimentet që përfshin kafshët. Kur kemi metoda alternative që kushtojnë dhe më pak, nuk mendoj se duhet të përdorim metodat që ka të bëjmë eksperimentet e kafshëve. Faleminderit. Përshëndetje. Jam pjesërisht dakord me argumentin e parafolses. Duhet thua që pavarësisht se ekzistojnë metoda të ndryshme alternative, nuk duhet injorojmë faktin se kafshët janë shumë të përshtatshme për të përdorur në eksperimente për disa arsye. Një nga këto është sepse, siç e përmendi edhe Kevin në fillim, është nevojshme që të ketë një sistem qarkullimi gjaku dhe një sër organesh, një metabolizëm i plot për të studiuar efektin e secilës efektin e secilës medicinë që testohet në për pjesë të ndryshme të trupit. Për më tepër, do të shtoja se dhe jetëgjatësia e shkurtër e kafshëve ndihmon në eksperimentet me kafshët, pikërisht në rastet ku kemi të bëjmë me modifikime gjenetike, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe kanë marrë një zhvillim shumë të madh gjatë dekadave të fundit. Duke qenë se ka një jetëgjatësi të shkurtër, ato janë të përshtatshme sepse rezultati i modifikimeve gjenetike monitorohet gjatë gjithë jetëgjatësisë së kafshës, dhe kështu është e mundur që të bëhen përparime të mëdha. Përshëndetje. Sorry, New York High School. Unë jam dakord pjesërisht me parafolsen, por duhet të thuash që
Ne din që kafshë dhe njerët kur nuk janë saksisht të njëjt, ekziston argumenti që reagimi grupin dhe kafshë dhe medikamente është kërti dushëm nga reagimi të njerëzit, pra testimit e kafshë nuk në temi që është një gjë shumë e favorshme, dhe temi që rreth diku të 5-25% janë medikacin që janë edhe të dëmshme edhe të kafshë dhe të njerëzit. Për shemb, kemi një shembull të qetësuesi për gjumë, i bërë para disa viteve në Amerikë, nuk ishte i dëmshëm të kafshët, por vetëm në dozat e larta, nërsa të njerëzit ishte i dëmshëm duke dëmtuar rreth 10.000 nëna shtatzanë. Aspirina ishte të njëjtin, aspirina të kafshët nuk ishte e rrezikshme, ndërsa të njerëzit të kafshët ishte rrezikshme ndërsa tek njerëzit nuk ishte. E në të gjakut janë ndryshe tek kafshët dhe tek njerëzit, duke bërë që të kemi rezultate ndryshme. Pra substancat e njëjta kemi reagime të ndryshme, prandaj nuk mendoj që është efikase eksperimentet e kafshëve. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Elisa Godusi, nxënëse në gjimnazin Daskal Dobri. Jam shumë dakord me kundërshtimin e ndjeshëm që ju keni ndjenjë me situatën dhe me këtë temë. Megjithatë, bie në kundërshti ku ju thoni ose ku ju prekni pikërisht ngjashmërinë e njerëzve me kafshëve. Do të isha kundër pikërisht për faktin se ne përmendëm min. Min ka 98% ngjashmëri gjenetike me njerëzit, por nga ana tjetër ne kemi edhe shimpanze, të cilat kanë 99% ngjashmëri me njerëzit. Në këtë mënyrë, rrjedhimisht duke qenë kaq gjenetikisht të përbashkëta me njëra tjetrën, ato kanë të njëjtin grup organesh, kanë të njëjtin grup rrjedhje të gjakut, si dhe të njëjtin sistem nervor qendror. Në këtë mënyrë ato mund prekin nga të njëjtat sëmundje dhe gjithashtu nga të njëjtat gjendje shëndetësore. Në këtë mënyrë kafshët janë bërë domosdoshmërisht lëmë të përshtatshme kërkimore për të shëruar apo për të gjetur trajtime dhe kura të ndryshme. Shumë faleminderit. Përshëndetje, quhem Emma Mefiu nga shkolla New York High School. Bashkëngjitur me gjithë argumentet kundër temës, unë do të shtoja se kafshët i nënshtrojnë eksperimenteve që kanë natyrë barbare dhe çnjerëzore, çdo thotë kjo. Nuk janë vetëm eksperimente normale për testuar ilaçe të ndryshme apo reagimin e kafshëve, janë eksperimente të cilat kërkojnë që kafshët të nënshtrojnë disa procedurave, për shembull, kur janë shtatzan, për shembull, dhe fetusi i tyre kërkohet të nxirret nga barku i nënës. Në këtë rast femër kafsh, ndërkohë që ajo vritet. Tjetër, këto tortura bëjnë që kafshët në vedijen e tyre të cilat ndjejnë ndjenjet, të psojnë çrregullime psiqike dhe fizike, të cilat i lënë shenjë përgjithmonë në jetën e tyre. Mbi të gjitha, pas eksperimentimit, nuk ka institucion të cilat kujdesen për këto kafsh, përkundrazi, ato i nënshtrohen eutanazisë, që është ngordja e tyre e detyrueshme. Faleminderit. Përshëndetje, si fillim do doja të thoja që eksperimentet me kafshët janë totalisht të nevojshme për mjekësinë dhe për zhvillimin e shkencës, pasi kemi shumë raste të shumta suksesi. Tu do të përmendim me pak fjalë për shumë Delen Dolly në vitin 1996, e cila u krye në një institut në Edinburgh, e ishte kronimi i kësaj kafshe, e cili e hodhi hapat e parë për edhe për kronimin e qenies njerëzore më vonë. Pra, eksperimentet me kafshët janë të nevojshme pikërisht për këtë. Jo sa ato do të cilin pikërisht ndryshimin e madh, pra një kimikat i cili do të testohet në ato do të cilin ndryshimin e madh, që do të përdojrë minjë herë të kënjërëzje, pas nuk e kemi një gjashmërinë absolutin genetike, por në fakt, ato tjesht do të cilin hapat e parë në këtë përparimi cili është ashtë në voqën për ne. Morë në rrasin e kronimit, se të uhove rrasin e hapat e parë, për shumbull me një gjitarë si që ishte Delia Dolly, dhe në pas ato do të vazhdojnë akoma më shumë duke ardhur deri tek njeriu. Pra është një proces i cili realizohet hap pas hapi dhe jo drejt për drejt, prandaj duhen kafshët. Megjithatë, mbi të gjitha mjetet justifikon qëllimin, pra eksperimentet mbi kafshët, patjetër që nga ana etike apo morale janë më të lehta për të realizuar se ato mbi njeriu, pasi vlera e një njeriu nuk bëhet ashtu. Faleminderit. Etjera Kiltana Shpata nga New York High School. Atëherë një tjetër argument që u përmendet më sipër është çështja etike me testimin e kafshëve për testimin e kozmetikës.
ndërsa Britania dhe shumë vende të tjera të botës e kanë hequr e kanë ndaluar këtë testimin e kafshëve në kozmetik që nga viti 2009, disa vende të tjera ende e praktikojnë. Ata njerëz që e kundërshtojnë këtë praktik besojnë se është mizore që të përdoren jetë kafshësh të pavajshme, vetëm që njerëzit të duken më bukur. Disa persona e mbështesin përdorimin e kafshëve, por në mjekësi dhe jo në kozmetik. Shumë konsumatorë janë kundër përdorimit të kafshëve në testimin kozmetik, duke qenë se kjo ka një kosto shumë të lartë dhe pasqyrohet edhe në çmimin e produktit. Këto shpenzime lidhen me rritjen e kafshëve, me blerjen e tyre, me kujdesin, trajtimin dhe ushqimin e tyre. Prandaj, ne mendojmë se është shumë mizore që të përdoren jetë kafshësh të pafashme, pasi çdo jetë është e rëndësishme dhe sidomos për këtë qëllimin që po përdoren për testimin kozmetik, ku ka shumë gjëra më të rëndësishme që mund të duhen. Faleminderit. Përshëndetje. Atëherë kafshët të ndryshme, insektet, peshqit, por dhe bimët janë bërë të dobishme për mjedisin dhe për njerëzimin dhe në rastet që duhet përmend për shkak të ndërhyrjes së bërë nga shkenca. Një prej anëtarëve të skuadrës tjetër përmendi lëndë toksike. Glowfish është quajtur një lloj peshku i cili është modifikuar gjenetikisht për dalluar ndotin në mjedis. Në prezencë të lëndëve toksike, ky pesh me ngjyrë të kuqe, të verdhë dhe jeshile merr dritën dhe më pas e rrjedh me rënat të me dritë fluorescente në pjesët e ndotura të ambientit. Rastin tjetër e lidh me Britaninë që u përmend nga para folsja dhe me sezonin në cilin jemi. Sigurisht e dim që Justina Verës në afron të gjithve ne pajum dhe një ndër elementet që kontribuan të kjo pjesë janë insektet, mushkonjat. Është gjetur zgjidhje, sigurisht, një kompani bioteknike në Britani ka prodhuar mushkonja meshkuj në laborator, cilët kur çiftohen me ato femra i bën të fundit të pamundura për të rikrutuar. Kjo gjë jo vetëm që na qetëson, si themi, nevet e verës, por dhe redukton dukshëm rreziku në transmitimit të sëmundjeve të ndryshme nga mushkonja tek njeriu. Faleminderit. Përshëndetje, jam Jona nga New York High School. Ndesha ta filloja kundër argumentin me një citim nga Ellen, besoj shumë sa për jush e një Ellen Show, që ka disa nota ironike për sa i përket kësaj teme. Ajo thotë, nëse doni të testoni produkte kozmetike, pse ta bëni këtë në ndonjë kafshë të gjerë që nuk ka bërë asgjë? Pse të mos përdorin të burgosur që janë të dënuar për vrasje ose për dhunim në vend? Pra në vend që të shohin nëse parfumi irriton sytë e një lepurit të vogël, ata mund të hedhin atë në sytë e Charles Manson dhe ta pyesin nëse dhemb. Nëse nuk e keni dëgjuar, Charles Manson është një kriminal i njohur dhe vrasës në Shtetet e Bashkuara. Pra, shumica e kafshëve të përdoren testime dhe hulumtime nuk mbrojnë nga ligjet. Kështu për shembull, 95% e kafshëve të përdoren eksperimente nuk mbrojnë nga ligji i mirëqenies së kafshëve. Një shembull është se në vitin 2010 vetëm 1 milion kafshë janë mbuluar në ligj, duke lënë rreth 25 milion më shumë të pambrojtura nga kishtrajtimi dhe abuzimi. Një situatë ngjashme kemi edhe në vendin tonë. Meqense në Shqipëri ka një ligj për mbrojtjen e kafshëve, po i referohemi ligjit për shërbimin veterinar në Republikën e Shqipërisë. Në krehun 4 të tij janë përcaktuar kriteret për mbrojtjen e mirëqenies së kafshëve dhe pikërisht në nenet 64, 65 dhe 66 caktohen disa kushte që duhet i sigurojnë secilës kafshë në varësi të llojit, moshës dhe racës, njësër kushtesh për mirëqenien e saj. Atëherë vjen pyetja, si mundet që po njëti ligj të justifikoj vrasjen e disa prej këtyre kafshëve të pafajshme vetëm për eksperimentet mjekësore? Në këtë rast, ligji ka një kontradiktë të brendshme dhe nuk siguron barazisë që është një ndër tiparet themelore të tij. Është një lloj sikurse ndalimi me ligjin dënimit të vdekjes. Okej, faleminderit. Okej, Jona, ti the se situata është pak ironike, po unë do thoja që situata është pak më shumë hipokrite se sa ironike, dhe hipokrite nga ana jonë që diskutojmë nëse është apo jo morale momentin që sotme ne shfrytëzojmë ilaçe efektive që janë prodhuar pikërisht nga testimet me kafshët. Do t'jap shumë pak shumë, se ka shumë në fakt, po unë po shkëpuz disa prej tyre. Transplanti i parë i veshkës përpara se të realizohet në njëri është perfeksionuar në fillim tek një qen. Nga ana tjetër, penicilina, që është kaq e domosdoshme, si fillim është testuar tek brejtët, janë marrë 8 brejtës, si është injektuar stafilokoku, 4 prej tyre më pas kanë marrë penicilin dhe 4 të tjerë jo, ata që morën penicilin mbjetuan, dhe andaj penicilina u bëja aksesueshme për njerëzit dhe vazhdon e përdoret ende sot. Nga ana tjetër, terapia me gjene të alteruare që është e nevojshme dhe shtron terrenin për studime për të eliminuar kancerin tek njerëzit, është provuar fillimisht jetë funksionale tek mijët.
Pra këto raste, për dhe shumë të tjera, si shtash, na tregojnë sa efektive janë eksperimentet e kafshët dhe sa dobipruar se janë ato në vazhdim për jetën tonë. Dhe si shtam... Përshëndetje, Fiona Nella nga New York High School. Pra, deri tani u përqendruam, a është apo jo morale eksperimentimit të kafshët. Pra, duhet të përqendruemi tani, a është apo jo i sigurt për kafshët dhe për njerëzit. Pra, le ta marrim në dy aspekte. Fillimisht, a është i sigurt për njerëzit. Sipas një studimi nga Akademia Kombëtare e Shkencave të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, 150 eksperimente të cilat ishin testuar tek kafshët dolën të pasuksesshme tek njerëzit. Gjithashtu, sipas një neurologe, Aisha Akthar, rezultoi që 100 eksperimente të tjera të kryera tek kafshët dolën të pasuksesshme kur u vendosën në implementim pra tek njerëzit. Duke parë këto përfundime, mund të themi që nuk janë plotësisht të sigurta dhe jo vetëm që rrezikojmë jetë kafshësh, por rrezikojmë dhe jetë njerëzish. Pra, bijem desh me qëllimin fillestar për cilin eksperimentojmë kafshët. Tani kalojmë tek pjesa e rrezikshmërisë të kafshëve, pra duke përmendur edhe ligjin për mjeqenien e kafshëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dha përfundimin që ky ligj nuk ishte aq efektiv për shkak se primatët që përqendeshin bazet e koha ka përfunduar. Mirë, nuk dua të dukem unë një keq i situatës, por duhet të respektoj kohën për të gjithë, pse duhet jemi të barabartë apo jo. Mirë, komplimentet të dyja skuadrave, ishte një debat shumë i mirë, vërtet nivele goxha të larta. Kemi përfunduar me debatin e parë. 8 pjesëmarrës, pjesëtar apo pjesëmarrës nga Daskal Todri kanë folur dhe 8 nxënës të tjerë nga New Yorku kanë folur. Jemi shumë mirë me numrat. Komplimente edhe një herë. Ishte plot me statistika, me citime, me shumë elemente interesante. Jo gjë interesante. Në rregull, kemi ndonjë koment? Ndihemi mjaftueshmërisht energjik për të filluar me debatin e dytë? Okej, shumë mirë. Në rregull. Justin, të lutem na ndihmo me edhin e shortit për debatin e dytë, që është debati impromptu, siç e kemi quajtur ndryshe, por edhe debati i liderëve, gjë të cilit flasin vetëm liderët e skuadrave dhe skuadrat nuk janë në pozicion pasiv, por janë të katshëm, të japin statistika dhe çfarë do lloj materiali tjetër që mund të kenë dhe mund t'ju vi dhe argumenta pa diskutim liderit përmes kanalit të tyre të komunikimit. Po edhe në shortin. Tema e debatit të dytë është lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10-18 vjeç është i justifikuar. Siç e tham pro dhe kundër për këtë temë është New Yorku që zgjedh i pari tani. Edhe më shortin. New York është kundër temës. Dhe Daskal Todri është pro temës. Kemi të vëmë sërish temën e lutem. Lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10 deri 18 vjeç është i justifikuar. Daskal Todri është pro kësaj teme, pra që është justifikuar, dhe New York është kundër, pra që nuk është justifikuar. Në rregull, e kemi të qartë, kemi ndonjë paqartësi? Ju lutem? Okej. Nadia, të lutem videon. Dhe në momentin që tani përgatiteni, në rast se telefoni juaj nuk mundson që të keni video ndërkohë që shkruani me njëri tjetrin, nuk ka problem. Por mos ikim masivisht nga video. Dakor? 5 minutë që përgatitor fillon tani.
koha përgatitore e debatit të dytë ka përfunduar. Bëhemi gati për të filluar, ju lutem. Okej, mund të nis? Mund të jap okej dhe pastaj mund të nisim. Mos harrojmë, kemi 4 ndërhyrje me nga 2 minuta secili në mënyrë të alternuar. Ju lutem, keni parasysh që duhet të respektojmë kohën, përndryshe do ndërhyjon, por merre një kohë në dispozicion, sepse vetëm këto 4 herë keni në dispozicion për të folur. Dakord? Mirë atëherë, në qoftë se jemi gati, le të filloj debati. Atëherë, lejimi i telefonit nga mosha 10 deri në 18 vjeç, mendoj se është i domosdoshëm dhe pse jo të lejohet për fëmijët, sepse deri në moshën 18 vjeç janë shumë fëmijë apo jo. Dhe gjithmonë dëgjojmë nga të tjerët që ose nga të rriturit më saktë që jo sepse e vogël, jo këtë, jo atë, por në momentin kur një person ka ditën e ditëlindjes dhe mbush 18 vjeç, nuk mund të përballet me një botë krejtër e, nuk mund të marrë një telefon, nuk mund të marrë një makinë, janë shumë përgjegjësi. Dhe përgjegjësi duhet të vinë pak nga pak, avash avash, dhe pikërisht për këtë mund të jap një shembull. Në momentin kur një fëmijë merr një telefon, atëherë nuk ka pse të ketë një privatësi totale. Atëherë ne kemi shumë një mori aplikacionesh ku prindërit mund të kenë akses dhe mund të ndjekin fëmijët e tyre. Mund të jenë trackers ose stalkers të vegjël, ku janë për shembull smart trackers ose edhe page blockers, për shumë kemi shumë faqe kibernetike, faqe online, të cilët duhet të blokohen për këto fëmijë nga mosha 10 deri në 18 vjeç, pasi mund të kenë pasoja të ndryshme psikologjike, të cilat padyshim asnjë nga prindërit nuk i do për fëmijët e tyre. Si dhe nga ana tjetër, në momentin kur një fëmijë nga mosha 10 deri në 18 vjeç, e theksoj pa mbushur 18 vjeç, e merr telefon në dorë, atëherë ai ka padyshim një self-esteem që është më i lartë se sa një fëmijë i cili nuk ka telefon. Një fëmijë i cili është i bllokuar në momentin kur ai në shtëpi, nuk ka një shoqëri kibernetike, nuk ka shok online, ka vetëm shokët në klasë, të cilët shokët në klasë ai mund mos i pëlqej apo jo, sepse nuk është detyrimisht që një fëmijë të gjejë rrethin e tij, të gjejë një person që ai përshtatet në rrethin në klasë, mund ta gjejë online, mund ta gjejë në rrjetet sociale të ndryshme, të cilat pavarësisht se disa prindër mendojnë se nuk janë të mira për to, por ja që kanë beneficet e tyre. Faleminderit. Atëherë, përmendë faktin që deri në moshën 18, deri në moshën e pikurisë, quhemi fëmijë dhe kemi nevojë për një farë përgjegjësie që duhet të arrijmë deri në atë moshë në mënyrë të mos jemi të papërgatitur për jetën. Por nga ana tjetër, përgjegjësia mund të arrihet përmes lloj-lloj mënyrave të tjera që fëmia kultivon gjatë rritjes dhe celulari nuk është mënyra e vetme apo mënyra më e rëndësishme. Përkundrazi, nëse fëmia mbetet i izoluar në pajisjen elektronike deri në moshën 18 vjeç, jo vetëm vetbesimi, por ai do ketë një lloj hapësire ndaj shokëve offline, jo vetëm online, dhe kjo mund të shkaktojë lloj-lloj probleme që ai mund të hasë në jetën e përditshme si pjesë tashmë shoqërisë së rritur. Gjithashtu kemi parasysh që lloj-lloj studimesh na japin shifra për sa i përket dëmeve që shkaktojnë tek fëmijët. Për shembull, një studim i OECD na tregon që më shumë se 1/3 e 15 vjeçarëve në botë na klasifikojnë si përdorues ekstrem të internetit, pra që harxojnë më shumë se 6-8 orë në ditë dhe harxojnë tërëmbrëmjen përballë ekranit të celularit. Gjithashtu, sipas hulumtimeve të tjera na del që 7/10 të rinj pranojnë se kanë humbur gjumin përgjatë periudhës natës, apo vuajnë nga stresi, apo presioni, apo një lloj lodhje që nuk do ta kishin nëse do e kishin më të reduktuar ose jo ekzistente praninë e pajisjeve elektronike dhe përkatësisht celularin që po diskutojmë. Personalisti adoleshent dhe ne vuajmë këtë dhe jemi të ndërgjeshëm që si përdorues të shpesh të celularit, ne vuajmë nga pajgjumësia, ne vuajmë nga stresi, ne shpesh përballemi me presionin që mund shkaktojnë media sociale. Dhe gjitha këto lidhen ngushtë me këtë lloj pajisje. Dhe pikërisht, nëse neve e kemi këtë ndikim që në moshë të njom, derisa të quhemi zyrtarisht të rritur, atëherë pasojat negative do janë shumë të mëdha. Faleminderit. Atëherë, të lutem, doja të përmendja faktin se thashë që çdo përgjegjësi që merret nën moshën 18 vjeç duhet të jetë kufizuar. Në momentin kur them duhet të jetë kufizuar, një person, në momentin që merr telefon në dorë dhe është nën 18 vjeç, atëherë normalisht duhet kontrollohet nga prindi. Dhe kjo nuk ka pse të shkaktojë pagjumsinë, apo jo, sepse telefonin ai mund ta marrë nga ora 12 pasdite kur ai kthehet nga shkolla deri në orën 9 të darkës, ku normalisht tash duhet kontrollohen dhe oraret nga prindi. E para, e dyta, në momentin kur themi që një fëmijë merr telefonin, ai detyrimisht nuk mund të ketë rrjetet sociale. Nëse prindi nuk dëshiron.
Pra prindi mund të kontrolloj telefonin fëmijës, mund të ndaloj përdorimin e rrjeteve të ndryshme sociale, por mund kemi shkarkimin e lojrave të ndryshme, apo kemi rrjete sociale të cilat mundsojnë vetëm komunikimin, pasi kemi komunikimin jo vetëm me shokët, por edhe me të afërmit e tyre, të cilët mund të jenë larg, apo siç e thashë tani, kemi shumë persona të cilat jetojnë jashtë territoreve, dhe jo vetëm duke dalur nga shtëpia ne mund t'i takojmë dhe mund kemi kontakt fizik me to. Kështu që ashtu siç ka prindi, pse mos ketë dhe fëmia kontakt fizik, kontakt, kibernetik apo online me kushërinë që mund të jenë diku larg? Ne kemi vetë kushërinë dhe nëse do kishim rrjetet sociale atëherë ku do komunikonin me to? Më lejo të përmend faktin se 73% e përdoruesve të telefonave mendojnë se telefoni është një mjet ndihmues, pra është një mjet lehtësues në komunikimin e tyre dhe jo dëmtues absolutisht. Çdo gjë që do ta shohim relative apo ja kështu ka thënë Einsteini. Çdo gjë është relative. Vetëm një gjë është absolute që çdo gjë është relative. Atëherë doja të përmendja edhe faktin se gati 53% shoqë kanë një telefon dhe 84% e fëmijëve në botë kanë gjithashtu një telefon. Kjo do të thotë se prindërit tani kanë një pikpamje tjetër, pra bota e tyre është shumë e zgjeruar dhe shumë gjëra mendohen ndryshe dhe me sa duket të gjithë mendojnë se fëmijët duhet të kenë një mjet smartphone edhe pse janë nën moshën 18 vjeç. Siç thash, rritet shumë vetbesimi, por gjithashtu më lejo të të përmend faktin, ti the se ke. Atëherë, për sa i përket vetbesimit, thamë edhe një herë në argumentin më parshëm që nuk është celulari vetëm një mënyrë për ta kultivuar atë dhe shpesh mund të jetë komplet e kundërta për sa i përket zhvillimit të vetbesimit të një fëmije përgjatë rritjes. Nga ana tjetër, ti jam shumë dakord me faktin që koha mund kufizohet dhe kjo varet nga dora e prindrit. Po a është e mundur që të gjithë prindrit, pavarësisht nga gjendja financiare, pavarësisht nga koha, nga profesioni, të jenë në gjendje që të kenë një kontroll të plot mbi kohën që fëmia kalon në celular, sidomos për ata prindër që punojnë me kohë plota, apo ata familje që kanë të dy prindrit në punë, si është e mundur që ta kenë këtë kontroll tek fëmijët? Dhe nëse nuk ekziston këtë kontroll, këta fëmijë mund të shkputen vazhdimisht nga familja, jo vetëm nga koha që kalojnë veçmas, por dhe nga izolimi brenda botës së celularit. Shpesh viktimat që bien pjesë nga smimve në internet apo pjesëmarrjes vazhdueshme në rrjetet sociale që sërish nuk mund të jenë gjithmonë në dorën e prindrit. Nëse prindi e shkarkon aplikacionin, fëmia mund ta instaloj prap. Dhe e dim tashmë që pjesa më e madhe e prindërve nuk janë aq të zhvilluar teknologjikisht sa fëmijët e sotëm, të cilët mund të jenë në gjendje të bëjnë çdo lloj gjëje me aplikacionet apo me mundësinë e tyre në privatësi. Dhe në fund fundit, në qoftë se ky kontroll nuk është i mundur, janë të pafund me pasojat që mund t'jenë, jo vetëm psikologjike, stresi, ankthi, mungesa e gjumit, frika e humbjes kontrollit, por gjithashtu dhe shkputje nga familja dhe nga shoqëria, këtë e dim tashmë, është një fakt. Mund t'jetë e kontrollueshme, por kontrolli nuk mund t'jetë i pranishëm të kushdo, dhe përderisa ekziston ky rrezik, sërish dhe sërish do të ketë fëmijë që do të shkputen dhe nuk do ta kenë këtë vetbesimin, këtë self-esteemin në fund të fëmijërisë tyre, kur t'jenë tashmë pjesë e shoqërisë, kur të quhen tashmë individ të pjekur. Faleminderit. Atëherë falenderoj për argumentin. Jam pjesërisht dakord, por doja të thoja për faktin. Meqense ne nuk bijem dakord te pjesa e self-esteem, më lejo të të kujtoj se kemi pafund raste suksesi nga të rinj, të cilët duke pasur mundësinë që të kenë një smartphone, ato janë influencers të padiskutueshëm tek mosha jonë. Nuk duhet të harrojmë faktin që nga mosha 10 deri në 18 vjeç, nuk kemi vetëm 12-13 vjeçar, ne kemi dhe gimnazistë apo jo. Pra, unë jam fëmijë, unë jam 17 vjeç, nuk kam mbushur akoma 18, por në momentin kur ne ishim të mbyllur, ne ishim në karantinë, unë kisha një smartphone dhe kjo ma bëri absolutisht më të lehtë, sepse siç thash, duhet ta shikoj mjetin celular si një mjet lehtësues dhe jo dëmtues. Pasi padyshim dëmtime si fizike, si psikologjike ne mund të marrim dhe jashtë në momentin kur ne nuk kemi si flasim me prindin ton, atëherë na duhet një smartphone, mos e harrojmë dhe këtë. Mund të jenë raste nga përditshmëria, por që vërtetojnë se smartphone është praktik dhe është lehtësues për jetën tonë përditshme. Siç e thash, kemi raste suksesi të panumërta, kemi Greta Thunberg, e cila është një influencer e padiskutueshme tek të rinjt, kemi raste të panumërta të shkëmbimit të kulturave online duke përdorur si thashë sociale, por në momentin
kur bëhet çështja pak më serioze, për shembull kemi shkollimin online, kur mbyllim në karantinë e përdorim Zoom, apo jo, dhe nëse një fëmijë nuk do të kishte një smartphone, atëherë si do të komunikonte me mësuesen e tij, me bashkëmoshatarët e tij për diskutuar diçka më shumë? Kemi fëmijë të cilët përdorin kurset online, të cilat ofrohen pa pagesë dhe nuk kanë mundësinë që ato ti paguajnë fizikisht dhe të shkojnë atje sepse mund të jenë larg, mund të jetojnë nëpër fshatra, pra kemi një pafundësi lehtësisht cilat merren vetëm nga smartphone. Faleminderit. Atëherë, në rast të parë doja ti referohesha faktit që të self-esteemit. Influencers nuk mund të bëhen çdo person që është vazhdimisht përdorues internetit. Nuk mjafton 100 apo 200 followers tani në rrjetet sociale. Duhet të kenë atë prapashtesën K ose million nga mbrapa në mënyrë që dikush të ketë një influencë dhe të ndjejë vërtet atë vetbesimin përballë ekranit të celularit. Madje shpesh herë ky vetbesim është shoqëruar me lloj-lloj sëmundjesh tjera si anxiety apo frika nga takimi fansave në realitet. Ekzistojnë lloj-lloj probleme që janë të lidhura me këto. Ndërkohë nga ana tjetër, unë nuk po mohoj as pak të mira që mund të na vinë nga përdorimi pajisjeve celulare apo internetit për sa i përket situatës në cilën ndodhemi të Covidit. Është shumë e vërtetë dhe në fakt janë pikërisht institucionet shkollore ato që neve përmes klasës informatikës na japin aftësitë e duhura teknologjike dhe në fakt vërtet kërkon përmirësim për sa i përket aspekt arsimor. Por nëse bëhet fjalë për përdorimin vetjak, atëherë ekzistojnë lloj-lloj problemesh dhe lloj-lloj rreziqesh që kanë të bëjnë me fëmijët. Zhvillimi i fëmijës për le të themi aftësitë praktike të përdorimit teknologjisë apo kompjuterit apo internetit janë vërtet skills që janë të nevojshme për jetën e rritur, për jetën sociale, për jetën në shoqëri. Por kjo nuk është diçka që duhet kultivohet nga individi vetë, sepse nëse fëmia nuk ka atë guiding, atë mësuesin për të qenë i mbrojtur nga rreziqet e shumta që mund të jenë brenda internetit, atëherë nuk ka asnjë të mirë që mund krahasohet me të këqijat që sjell prania e celularit në dorën e një fëmie, pra e një individi deri në 18 vjeç. Nëse nuk rritet në mënyrën e duhur kjo prania, atëherë asnjëherë nuk do të kemi një influencim të mirë të celularit tek fëmia. Edhe njëherë përsëris, nuk është fakti që celulari është një pajisje që nuk sjell të mirë në shoqëri apo në rritjen e fëmijës, por është fakti që kjo përdorim është i pakontrolluar dhe jo gjithmonë fëmia apo familja e ka në dorën e saj kontrollin apo aftësinë për ta patur të kontroll. Faleminderit. Jam shumë dakord që me faktin se the që kontrolli nuk është gjithmonë i aksesueshëm nga ana e prindërve për shkak të shumë kushteve që mund të jenë në shtëpitë tyre, por mos harrojmë faktin se celularët apo smartphone-ët me anë të rrjeteve sociale nuk përdoren vetëm për të pasur followers apo siç theti të ketë një K apo millions që ndiqet nga pas K dhe millions në fakt duke ta përmendur janë the influencers, jo vetëm persona të cilët mund të kenë përdorur Photoshop apo operacione plastike në fotot e tyre. Kështu që duhet bëjmë një ndarje dhe mos harrojmë faktin se nëse duam të ndjekim një shembullin e duhur, atëherë kemi gjithmonë mundësinë, sepse shembulli i gabuar mund ndiqet edhe kur jemi në kontakt fizik pa pasur aksesin e një smartphone në dorë, siç thash, nga mosha 10 deri në 18 vjeç. Sidoqoftë duhet të harrojmë faktin se fëmijët nuk duhet të dënohen që të jenë jashtë shoqërisë, pra për shkak të rrezikeve që mund na ofrojë bota kibernetike. Absolutisht, ato duhet të kenë siç thash përgjegjësinë që të jenë ato të aftë dhe të jenë të gatshëm që në momentin kur ato mbushin 18 vjeç, të kenë botën e tyre përpara dhe të dinë ta marrin timonin, ta dërgojnë në rrugën e duhur. Si dhe nga ana tjetër, mos harrojmë faktin se rrjetet kibernetike përdoren për fushatat e ndryshme online, kemi peticionet apo edhe vetë komunikimet që bën ministri i arsimit bëhen nëpërmjet videove dhe ku mund të aksesohen ndryshe nga smartphone-ët apo jo, siç thash. Kemi gjithashtu edhe shumë hulumtime të cilat mund bëhen internet apo shumë nisma vullnetare të cilat nisin vetëm nga një bisedë WhatsApp-i ku një maturant thotë se nuk është as pak i kënaqur me testin e maturës në letërsi apo jo, dhe të nesër me çfarë pam se qindra studentë ishin mbledhur në përpara dyreve të Ministrisë së Arsimit dhe kjo u bë mundur me çfarë? U bë mundur vetëm me një smartphone. Dhe mos harrojmë që gati gjysma e maturantëve nuk e kanë mbushur akoma 18 vjeç në momentin kur ato japin provimet e maturës. Kështu që do të kërkoja që ta mendoj edhe një herë, çfarë do të bëje ti nëse nuk do të kishe në momentin një smartphone? Atëherë, në rast të parë, përsa i përket komentit mbi influencers,
duhet të sqaroj sepse komenti im ishte mbi faktin që ti the që self-esteem mund të krijohet përmes rritjes së vëmendjes përmes rrjeteve sociale, ndërkohë që kjo nuk është as pak e vërtet as jo, vetëm që është e vështirë, por mund të ketë një lloj-lloj pasojash tjera mbrapa. Për sa i përket daljes jashtë shoqërisë, nuk është e mundur që mos përdorimi i pajisjeve celulare ta bëjë një fëmijë që të jetë jashtë shoqërisë. Përkundrazi, unë personalisht kam mjaft shoqe të cilat nuk janë aq të zonja për përdorimin e pajisjeve celulare apo nuk janë aq të informuara me teknologjinë dhe ndërkohë janë shumë të afta në sport apo në socializim. Madje janë shumë të afta për të krijuar rrethe shoqërore në krahasim me individ që janë pas ekranit të celularëve. Asnjëherë nuk po e mohoj benefitet që mund të vinë nga përdorimi i tyre, por nga ana tjetër duhet mohoj ato që ti po thua për sa i përket dëmeve që mund shkaktojë apo mungesës socializimit për ata që nuk kanë përdorimin e pajisjeve celulare. Për sa i përket fushatave ose rastit që përmendet për maturantët, duhet kemi parasysh në rast të parë ti përmend vetëm një grup mosh caktuar, moshën 17-18 vjeç që është shumë pranë kufirit pjekurisë. Dhe jo vetëm kaq, por ky lloj organizimi që u bë, jo vetëm që nuk kishte plotësisht, sepse unë isha pjesë dhe nuk kishte gjithmonë një lloj rendi të gjithësishëm. Ekzistonte rendi duke qenë sepse shumica prej nesh janë të zhvilluar nga ana intelektuale, por nuk ishte në masë të tillë. Dhe imagjinoje nëse kjo u zhvilluar nga maturantët, ti mendon se një organizim i tillë mund të jetë i mundshëm tek moshat më të ulta? Përkundrazi, vërtet është një edim, interneti, celulari janë format më të mira të informimit. Janë forma më të mira për të qenë pjesë e asaj që ndodh, lajme, çdo lloj gjëje, por nuk janë burimi vetëm. Vërtet janë e ardhmja dhe janë teknologjia, por nuk janë burimi vetëm sidomos për moshat e njoma. Nëse na duhet një lajmërim nga mësuesja apo një lajmërim nga ministria, ekziston prapa pajisje celulare që mund të marrë një telefonat prindi, në mënyrë që fëmia të jenë në vedi të gjithçka që ndodh rreth tij. Të mos kesh pajisje celulare ose ta kesh të kufizuar të paktën në moshat e njoma përdorimin e saj, nuk do të thotë jesh izoluar as nga shoqëria, as nga ajo që po ndodh rreth teje. Nuk do të thotë. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit skuadrave, faleminderit, super debat. Komplimentet të dy liderëve, të dy skuadrave. I keni shfrytzuar në maksimum sekondat tuaja me lloj-lloj argumentash, me lloj-lloj strategjish që kemi parë gjatë këtij debati. Vërtet komplimente. Shumë mirë. Mirë, nuk e kam as pak zili i urin në këtë moment. Megjithatë, unë jam në pozicionin e moderatorit, kështu që jam në pozicion shumë më komode se ata. Si traditë e këtij formati online këtë vit, ne do i lëm rreth 3, 4 deri në 5 minuta maksimalisht juris për të dalë me një rezultat. Dakor? Ju lutem qëndroni online, qëndroni me kamerë hapur dhe të presim verdiktin e juris. Pa harruar se vetëm njëri duhet jetë fituesi, nuk mund të jenë të dy skuadrat fituese sipas kampionatit, sepse në fakt janë fituese të dy skuadrat, sepse me këtë lloj përballje, me këtë lloj niveli, pa diskutim që janë të dy skuadrat fituese. Mirë. Presim jurin. Shumë faleminderit.
Ashtu si që prisja, juria është në kriz të plot, në mënyrë figurative e them, pasi pa diskutim të dyja skuadrat kanë pasur një përballje të shkëlqyer. Dhe rezultati është rezultat. Pa diskutim që duhet pranuar, pa diskutim që duhet marrë me sportivitet nga skuadrë, qoftë nga skuadra që sipas rezultatit sot do kualifikohet, qoftë nga skuadra që sipas rezultatit i bie që rrugtimi i Ridibet 5.0 për të përfundon këtu sot. Kjo nuk do të thotë që nuk duhet të ndiqni, unë mendoj se është jashtëzakonisht një format formues, edukues për ju, pra qoftë edhe për skuadrën e cila sot do rezultoj me pak më pak pikë, mendoj se është shumë e dobishme të ndiqni të gjithë debatet dhe të shikoni pak edhe në bazë të përgatitjes që ju keni bërë deri tani për sa i përket paketave kërkimore, por edhe temave të tjera. Nëse do kishit arritur të jepni të gjitha ato argumenta apo jo. Të vini vetëm pak në provë. Është e rëndësishme, pastaj mos harroni që kampionati tjetër fillon pas pak muajsh, fillon direkt në shtator. Në shtator fillon pjesën e trajnimeve dhe ecim si tren, sepse me shumë gjasa këtë vit nuk është ende e sigurt, por me shumë gjasa këtë vit duhet akoma më i zgjeruar ky kampionat, projekt. Ndaj, mos e keni problem, çfarë do lloj rezultati që ju të keni sot, është një rezultat i shkëlqyer, është një rezultat shumë i mirë për dy skuadrat, por pa diskutim që në bazë të formatit, ashtu sikurse është edhe i ndërtuar një kampionat, vetëm njëra nga të dy skuadrat do mund të vazhdojë për më tutje dhe tjetra jo. Kjo nuk do të thotë asgjë, ndaj ju lutem të jemi sa më mirë pritës nda një rezultat të tjilë. Pa diskutim që gjithë se cili dëshiron vetëm një jetë në ti të jetë mirë dhe të fitoj dhe të jetë si për para, po nga njëherë në do na duhet të dalojmë edhe të shikojmë dhe se ku ndohë të mund kishim dhe bërë pakës më mirë dhe kështu më radhë, është pjesë e lojës, është pjesë e jetës gjithë shka. Nuk dua të vazhdoj të bëj teorira e filozofira e tjere, pa diskutim që edhe mua do më thone nuk e fituar, nuk do ndihesha në maksimum të morit, kjo nuk diskutohet, por duhet ta përballoni siç duhet, me qytetari dhe me atë ndjesinë dhe ndjenjen e të bërit mirë radhës tjetër. Dhe gjithashtu me themi me atë frymën e të vazhduarit të ndjekur të këtij kampionati pikërisht për të parë vijueshmërinë. Qoftë se skuadrat me të cilën ju jeni ndeshur, qoftë edhe skuadrave të tjera. Mirë, në qoftë se juri është gati, mund të më ndërpresi fjalën duke hapur Ira mikrofonin dhe të vazhdoj me dhënien e rezultateve. Nuk e di nëse juria mund të flasi tani. Nuk jemi në kushtet më të favorshme, por personalisht dua t'ju them këtë. Kam qenë një çike lodhur gjithë ditës dhe në fakt kjo ishte pjesa më e bukur e ditës time. Më vjen mirë. Bravo 100 herë të dyja shkollave. Unë shkollën dhe Skaltrodri e kam njohur dhe vjet, i kam dëgjuar, kanë qenë dhe fitues, kanë qenë dhe shumë të mirë, por the new entry New Yorku na surprizoi shumë. E mbani mend debatin kur nisëm, kur po flisnim sa po hynim që një nga shokët tuaj të New Yorkut ka qenë pjesë e një projekti ku ne kemi qenë pjesë dhe unë gjeta emrin më në fund, Enis Mumajesi, dhe kur i ka thënë Ergysi që pse s'na përfshini dhe neve, mendoj që paska bërë gjën më të mirë të mundshme sepse ju pas keni super talente dhe bravo. Ne na keni surprizuar shumë. Unë personalisht jam në fakt pa fjalë, sepse me shumë dëshirë do ju kisha parë të dyjave skuadrave në finale. Por, si që tha Ergysi, ky është formati dhe njëra nga ju dhe duhet të kaloj në këtë fazë. Ama më pëlqeu të mërsisht shumë artikulimi juaj, logjika në të menduar, fakte që keni përdorur, shifra që na dhatë, mënyrën se si shprehni gjërat, ishit realisht shumë, shumë, shumë të mirë. Dhe unë do jem mendoj pjesët e në disa debatet tjera, po deri më tani, ky është debati më i bukur që kam parë në Redebate, edhe nga vitet më përpara. Faleminderit. Faleminderit, Ira. Faleminderit. Para se ta marri fjalën Blerta, dëshiroj t'ju them se nuk është vetëm i format dhe vetëm aktivitet që Libuneti organizon, ndaj
ju jeni aty, ne kemi kontakte tuaja dhe ne do ju kontaktojmë së shpejti, pasi kemi në mendje edhe shumë aktivitete dhe projekte tjera. Gjithmonë nëse dëshironi. Disa nga ju do t'i marrë dhe unë. Tani po bëjmë të gjithë pak lobim kush do rekrutoj sa më shumë nga ju, ishtë vërtet. E është e para, Birta. Vërtet ishit jashtëzakonisht të shkëlqyer, nuk di cilë është vlerësimi maksimal për të dyja skuadrat, nëse ka më shumë se sa shkëlqyera. Dhat argumente shumë të sakta, të gjëra, duke që të dyja skuadrat kanë lexuar jashtëzakonisht shumë, edhe siç tha dhe Ira, edhe unë kam asistuar tek debatet e tjera të Skal Todrit, gjithmonë i shoh tek rriten, edhe jam e sigurt që do të jenë debate publike shumë të rëndësishme për këtë vend, dhe jo vetëm, ndoshta edhe në parlament. Por edhe New Yorku një surprizë shumë e bukur si skuadër, si shkollë, edhe ju inkurajoj të vazhdoni, ta mbani këtë ritëm, ta rrisni, edhe pse jo t'jeni fitues apo në këtë fazë ose në faza të tjera të debatit, projektit apo angazhimet të tjera tjetës tuaj. U juroj suksese edhe do ja lë fjalën Blerianës që të jap pikët edhe komentet e saj. Faleminderit. Unë nuk po arrit do të gjej mbiemrat të tjerë të shkallës hiperore, përveç atyre që tha Ira dhe Blerta, sepse me të vërtet ishte të shkëlqyer të gjithë, pa përjashtim, vlerësoa në mënyrë të veçantë menqurinë, thellësinë e argumentave, etikën dhe kundër argumentin, sepse shpeshherë në debate që shoh edhe në nivel universitar, që kemi prishmëri më të larta, kundër argumenti çalon, ndërsa te ju ishte një ndër pikat më të forta dhe e them për të dyja skuadrat. Bravo ju qoftë, ishit një motivim i jashtëzakonshëm për ne dhe për punën tonë dhe po bëj dhe unë lobimin tim që shpresoj t'ju shoh këto debatet universitare kur t'jeni në universitet për të angazhuar në shumë gjëra të tjera. Vlerësime për mësuesit që kanë punuar me ju, për shkollat, për gjithë komunitetin në të cilën ndodheni, vlerësime të veçanta për dy liderët e skuadrave sepse me siguri ato kanë mbajtur peshën më të madhe, se të pak të sot gjatë debatit kishin dhe debatin e dytë, Nancy dhe Jona ishit me të vërtet shumë, po shumë të mira. Për ne, në fakt, sinqerisht, pa dërash ka jeni të dy fitues, po me qenë se duhet bërë një loj, po themi, diferencimi i lehtë, edhe duke e peshuar mirë, edhe duke u ndalur të këtë gjitha, po themi, kriterët e vlerësimit të libernetikut. Atere, pikët janë për Pascal Todrin 282, dhe për shkollën e New Yorku 284. Kështu që kjo nënkupton urime për kualifikimin për shkollën e mesme të New Yorkut dhe urime për përgatitjen e shkëlqyer dhe performancën si gjithmonë të shkëlqyer të Pascal Todrit. Faleminderit Beriana, faleminderit. Faleminderit juve. Dhe shkollave dhe New Yorku urime sepse ju keni mundur kampionët. Pascal Todri në edicionin e kaluar ka qenë kampionet të Read Debate dhe ishin vërtet dhe vazhdojnë të jenë në nivellet shumë të larta. Për na komplimente shkojnë dyfish me gjithë se ju ndajnë vetëm 2 pik. Pra vetëm në nivell, mendoj, matematikor ka një diferencë të vogël si pas rezultatit të juris, por të dyja skuadrat ishin në nivele maksimale. Komplimente mësuesve, profesorëve që ju kanë përgatitur, duket se New Yorku ka profesor mësues, apo jo? Zushaidën. Është Zushaidën, falë. Atëre, komplimentet të dyja mësuesëve për punën shkëlqyer që kanë bërë me nxënësit dhe për arritjen e këtij rezultati shumë të mirë. Shorti donte që ju të përballeshit në këtë fazë. Kështu që ky është formati, ky është kampionati. Po, Ira, mund të shtoj një gjë të fundit. Dua të komplimentoj edhe një herë Pascal Todrin për një gjë tjetër. Bravo për rotacionin që keni bërë brenda grupit dhe që i lini hapësirë njëri tjetrit të rriteni në të merrni leadershipin. Është gjë shumë për të vlerësuar nga ju. Bravo shumë për këtë gjë. Patjetër, është diçka e rrallë që kemi parë në këto 3 edicione që jemi. Nëse Zushaida dëshiron të shtojë diçka, nëse ka një koment, ose edhe ju nëse keni ndonjë koment, qoftë nga njëra shkollë, qoftë nga ana tjetër, ky është momenti.
komendi im është një falenderim shumë i madh për skuadrën time, i kam të mrekullueshëm. Janë treguar të palodhur të periudhë të vështirë. Ndoshta ishin me pushime, sakrifikuan një pjesë, ishin maturant dy vajza që i falenderoj dhe i uroj shumë suksese. Jam shumë emocionuar, ishte hera e parë që morën pjesë, kështu që vërtet jam entuziastë për vazhdimin e këtij projekti dhe në të ardhmen, që të vazhdojmë të arrijmë suksese. Dhe deri në finalin nuk i diet, në finalin e madhe. Ju falenderoj juve si projekt, jurin, gjykatësit dhe shkollën tjetër, shumë suksese. Faleminderit të gjithëve. Në faleminderit. Kam bindjen që edhe Zysh Greta tani do marrë telefon pas pak. Në një fjalë, nga Daskal Todri, ka diku që dëshiron të bëjë një koment? Unë duhet të falenderoja, ishte kënaqësi për mua, si isha viti parë që isha lidere, si dhe do më thënë pjesë, sepse edhe vjetë nuk pata mundësin që t'jem pjesë e debate, është pa dëshim eksperiencë shumë bukur, dhe duhet t'i ura shumë sukses e New Yorkët. Faleminderit, faleminderit, Nancy. Dhe New Yorku dëshiron ta mbylli. Shumë faleminderit të skuadrës tjetër dhe gjithë organizimit për mundësinë. Vërtet ishte hera e parë që merrnim pjesë në këtë program. Ishte dhe situata e Covidit që na prapsi pak sepse u shtyn periudhat, na duhet ta bënim pak më me vonesë përgatitjen dhe realisht në u bë shumë shefi që të paktën u arritë të realizoj brenda këtij viti dhe që arritëm të merrnim pjesë. Shumë faleminderit dhe skuadrës tjetër. Hën, si që tha dhe juria, unë kam ndjekur dhe debatet e tjera dhe ky ka qenë debati më i zjarrt të themi dhe më me shumë argumente, kundër argumente nga dy anët. Kështu që ishte vërtet një eksperiencë shumë e bukur. Shumë faleminderit. Faleminderit, faleminderit Jona. Mirë atëherë. Përfundon kështu përballja midis shkollës këtë vit Daskal Todri dhe New Yorkut. Unë uroj suksese të dyja skuadrave dhe uroj që të na ndiqni, të vazhdoni të na ndiqni në të gjithë debatet, pasi është më mirë për New Yorkun për të ndjekur skuadrat e tjera që do kualifikohen për të kuptuar dhe me kë do përballen, por gjithashtu edhe Daskal Todri, shkolla e cila mund të zgjerojë informacionin dhe mund të përgatitet pse jo edhe për editën e ardhshme. Gjithashtu dëshiroj të theksoj se ishte pikërisht rezultati dhe themi kasja e shkollës Daskal Todri që përcaktoi dhe me vullnetin e disa pjesëmarrësve të kësaj skuadre që përcaktoi edhe krijimin e një grupi të Librunetik Elbasan. Ndaj është e rëndësishme për të përmendur sepse këto janë spin-offet që lindin pas këtij projekti, ashtu siç është edhe grupi i Rrëshenit, ashtu siç është edhe grupi i Fuçkrujës. Unuroj që këtë vit kemi edhe një grup të Tiranës që disa elementi kemi, po që të shtohet të bëhet një grup i mirëfill. Faleminderit edhe një herë dhe suksese. Ju uroj një javë të mbar edhe një mbrëmje të këndshme. Mirupafshim.